Vlezër motrat nderuara, kush e kupton Zotin tamam, çdo gjë kthehet e vogël. Kush e kupton Zotin siç duhet, çdo gjë tjetër është e vogël, qof pushteti, qof paraja, qof fama, çdo gjë që ekziston këtë botë, kjo do thot kuptimi i fjalës Allahu Ekber, Zoti është më i madh. Kurse kush nuk e kupton Zotin, gjithmonë do të mbesi i vogël. Se njeriu bën viktimë e pasionit, viktimë e vesit, viktimë e epshit keq. Qofse nuk pasrohet me Islam, asjesh do ta dum njëri tjetrin. Gjithmonë do kemi plag në shpirt dhe në zemër. Gjithmonë kur shohim një njerëz që ka sukses e urrejm, dhe një njerëz që poshtrohet nga të përcaktimet e kësaj bote gëzohemi. Dhe asnjëherë Zoti shmangemi dot veseve që po e dëmtojnë dhe po e shkatrojnë veçantirinin ton, dhe shpëton me lejen e të madhit Zot, ai i cili e kupton se kush është i madhi Zot. Dhe ai i madhi Zot ngren ty duke të mësuar me mësime të hyjnore dhe ti bëhesh i madh si njeri në këtë botë.